Përshëndetje, faleminderit Albana që na u bashkove sot në prezentimin e modulit prezentimi anseteve rajonale dhe kombëtare. Ne sot do të flasim dhe do të prezantojmë lëndën, por edhe do të prezantojmë dhe metodologjinë e ndjekur në hartimin e materialeve mësimore. Objektivi i këtij prezantimi sigurisht është që të informojmë gjithë mësuesit në drejtimin hotelerit turizëm për disponueshmërinë e materialeve mësimore për këtë modul, por edhe për lëndë module të tjera në takimet të ngjashme që kemi zhvilluar përgjatë kësaj jave. Gjithashtu dhe për të ndërgjegjësuar mësuesit dhe nxënësit për avantazhet që ofron përdorimi i platformës Mësovet dhe për të nxitur ata të përdorin materiale digjitale gjatë orës së mësimit, jo vetëm në klasë, por edhe në kuadër të aplikimit të mësimit të kombinuar. Rrugëtimi një materiali mësimor digjital nis me trajnimin që ne kemi pasur përpara një viti me kompaninë Zvicerane Learners, e cila është një kompani e cila ofron ekspertizë në materiale digjitale dhe ku ne trajnuam një numër shumë të madh mësuesish. Dhe këtu nisi dhe ideja për të hartuar materiale duke ndjekur të njëjtën metodologji dhe të njëjtën skem. Si fillim, pas krijimit të grupeve të vogla të mësuesve të cilët kontribonin për lëndë të caktuara, ne vendosim një ekspert pedagogjik i cili ndoqë të gjithë procesin dhe që jepte sugjerime të ndryshme dhe komente për mënyrën se si materiali duhet të ishte në versionin e tij final. Pasi mësuesit reflektuan sugjerimet dhe ne përfunduan procesin e zhvillimit të materialeve, skuadra jonë e digitalizimit, por edhe mësues të cilët janë përfshirë në këtë proces, kanë bërë të mundur vendosjen e tyre në platformën Mësovet. Pra duke krijuar kështu kurse të cilat ju shërbejnë një numër shumë të madh mësuesish në drejtimin hoteleri turizëm, në këtë rast, por edhe në drejtime të tjera. Në momentin që një material vendoset në platformë Mësovet, nga një mësues i lëndës ose nga një ekspert digitalizimi, puna nuk përfundon këtu, pasi sigurisht që mësuesi apo eksperti duhet të nëse e shef të arsyeshme që të shtoj, të editoj, pra të rishikoj materialin e tij në çdo moment mund ta bëj këtë. Por edhe mësues të tjerë që e përdorin kursin kanë mundësi për të shtuar materialet e tyre. E themi këtë sepse kursi përdoret nga një numër shumë i madh mësuesish, nga shkolla të ndryshme, partnerë ose jo partnere. Skema e ndjekur në hartimin e materialeve është skema MAIPA e sugjeruar nga Learners, e cila përbëhet nga 5 shtylla kryesore. Shtylla e parë është mesardhja, e cila thyen akullin me nxënësin nëpërmjet një videoje, një citati, një fotoje dhe më pas aktivizimi njohurive ekzistuese. Aktivizimi njohurive ekzistuese mund të jetë një pyetje, e cila ndihmon nxënësin jo vetëm të përfshihet në diskutime, por edhe të krijojë një kalim gradual nga informacioni që ai ka marrë në informacionin e ri. Dy shtyllat kryesore të skemës janë informimi dhe propunimi dhe transferimi që përfaqësojnë trupin e materialit mësimor. Dhe analiza më pas për të kuptuar nëse objektivat mësimor janë përmbushur apo nëse qasja ishte e suksesshme. Përgjithsisht tek analiza, ajo çfarë ne kemi parë më shpesh janë nga mësuesit detyrat më të preferuarat apo dhe teste dhe quizet të shkurtra. Kjo edhe për të aktivizuar më shumë nxënësit. Unë po kaloj me një herë tek kursi në mënyrë që t'i lë fjallën Albanës të na prezentoj me këtë modul dhe në fund doja të shtoja dhe diçka lidhur me përdorimin e platformës Mësovet. Platforma Mësovet, në këtë rast kursi i vendosur në platformën Mësovet, është një kursi cili sigurisht që thash mund të ketë materiale të reja, mund të shtojnë materiale të reja, por më rëndësishme të shtojnë veprimtari. Në veprimtari ose aktivitete të cilat mund të jenë detyra, mund të jenë testime, mund të jenë ushtrime dhe të jenë të kufizuara për klasat për secilin mësues që e përdor këtë modul. Pra, përveç materialit, aktivitete që mund të shtojnë vazhdimisht në kurs janë edhe detyrat, ushtrimet, punët e përbashkëta nëpërmjet wiki, forume e kështu me radhë. Unë tashmë po ja lë fjalën Albanës për të vazhduar me prezantimin e modulit dhe nëse ka interes për ndonjë pyetje teknike lidhur me platformën nga Albana apo edhe Irena, mund të më thoni në fund të prezantimit. Faleminderit. Faleminderit, ndatë parashkënajsi bashkëpunimi me ju dhe shpreh konsideratën për veprimtarinë tuaj, punën e palodhur tuaj, korreksinë në ndihmë të mësuesve.
është një risi dhe një domosdoshmëri në vetë sistemin thonë arsimor dhe sidomos në arsimin profesional. Ndërkohë, nëse do të kalojmë tek modulit të cilit kemi për të prezantuar, është mbështetur tërësisht në kurrikulën e arsimit profesional, është e konceptuar në tri RM, tashi nuk e di, besoj këtë në të term jemi mësuar ta trajtojmë në tri RM, RM1-shin, 2-shin dhe 3-shin. Ndërkohë përsa i takon RM1-shit, jemi ndalur kryesisht në disa aspekte, është prezentimi karakteristikave të përgjithshme fizike dhe humane të Shqipërisë, një moment shumë i rëndësishëm dhe këtu përpara kam dhe thënien e Ismail Kadareze, në fakt do doja që ta sillja në vëmendjen tuaj për rëndësinë që ka ky moment njohës nga ana e nxënësve, por edhe transmetimi nga ana e mësuesve. Kultura antike është pasaporta autentike e kulturës kombëtare, thot Ismail Kadare. Dhe prandaj mbart një rol të rëndësishëm njoja me asetet, domethënë kulturore, artistike apo njëkohësisht letrare, domethënë të venditor. Ndërkohë, mbasi jemi pikërisht domethënë tek moduli prezantimi i aseteve kombëtare dhe rajonale. Ndërkohë e ajo çka është e rëndësishme është fakti që ne jemi përmbajtur tërësisht kurrikulës duke i trajtuar të gjitha objektivat kryesore të saj. Ndërkohë kemi kaluar dhe kemi trajtuar të shikojmë njëra pas tjetrës, jemi njohur me kulturën e vendit tonë, po tashmë po kalohet tek pozita gjeografike me sa shoh rrugët kryesore dhe njëkohësisht ato çka e bëjmë pozitën gjeografike të Shqipërisë shumë të rëndësishme. E ju kërkoj ndjes, por në fakt ka një mos përputhje mi disa saj që unë kam ashtu dhe ju kërkoj ndjes. Atere po ndaloj këtu të trajtimi. Kur themi, jemi ndalu në asetet kryesore, kulturore, po të shikojmë, më falë, duhet të më thënë që të kemi një koordinim, në duhet ju referohem asaj që fa kam në trejtuar, Irene, apo duhet të trejtuar që po kalon me shpeci Rafaela? Jo, unë thjesht po bëj një demonstrim të kursit, mënyrës dhe se si e trejtuar, ti mund të flasësh në përgjithësi për përmbajtjen e të tre rëmove. Ja, dhe tre rëmove, pra nuk duhet që t'ju ndjek juve në mënyrë që jo, të shkaroja të qkaroja të qkaroja të qkaroja. Jo, jo do mos dëshmërisht, sepse jo, nuk duhet thjesht të bëj një demonstrim të materialeve për mënyrën se si ato janë digitalizuar, pra se si kanë ardhur në jetë nga ajo që ju keni shkruar në Word. Dhe po ta shikojmë shihet mjaft mirë edhe interaktiviteti, po të shikojmë parsyrimi ose i fotove të cilës sillin në vëmendje pikërisht ato vlera të rëndësishme arkitekturore të vendit tonë. Dhe kur themi flasim për arkitekturën, ndër të cilën ne kemi huazuar dhe faktorët që kanë ndikuar në këtë arkitekturë kaq të larmishme që ka vendi ynë, duke ju referuar pushtimeve të huaja, ndikimeve gjatë historikut të zhvillimit të Shqipërisë, por njëkohësisht jemi ndalur tek arti dhe kultura apo dhe tek botimet e rëndësishmëshari i Gjon Buzukut si vepra e parë, ka një alternim të njohurive historike që duhet ketë një nxënës, por që në këtë modul risidhen në vëmendje në mënyrë më të koncize, më të shkurtër, më të rëndësishme, pasi gjithmonë jemi të një mendimi që një guidë e suksesshme duhet që të ketë një informacion në radhë të parë të bollshëm historik, por edhe gjeografik për vendin, por edhe për rajonin. Dhe kur e kemi patur këto në vëmendje, duke i trajtuar njëkohësisht edhe asetet, domethënë kulturore të vendit, duke filluar të muzika popullore, muzika e lehtë, një informacion shumë koqiz. Ne kemi kaluar shumë shpejt ndër sheku, mund të thoja,
qoftë për arkitekturën, qoftë për letërsinë, është një vizitë shumë e shkurtër, por jemi ndalur në gjërat më të rëndësishme. Atë që ka një mësues duhet të trajtoj edhe në klasë apo me duhet të sintetizoj me nxënësit e tij në mënyrë që të krijojmë një guidë sa më të suksesshme. Madje gjatë trajtimit të çështjeve të caktuara, po ta shikojmë edhe më parë, ne kishim një tabelë në cilën sillnim në krijonim një interaktivitet gjatë orës së mësimit me nxënësin. Kur diskutonim ose në tabela të veçanta për muzikën popullore, folklorin, cilët janë disa nga këngët që ato njohin, disa nga instrumentet popullore, duke e plotësuar pikërisht, domethënë këtë tabelë interaktive. Por njëkohësisht janë tema të caktuara apo debate, diskutime në lidhje pikërisht me historinë apo edhe me njohjen e piktorëve, skulptorëve, autorëve të veprave më të rëndësishme letrare të vendit tonë, gjithmonë duke evidentuar atë thesar të madh që ka vendi ynë, populli ynë, të cilën një guidë e suksesshme duhet ta transmetojë pjesëmarrësve, domethënë në këtë guidë. Njëkohësisht po të shikohet ka detyra të ndryshme në cilën dhe vetë në nxënësit hartojnë projekte të ndryshme lidhur gjithmonë me vepra domethënë të ndryshme të autorëve, qofshin të letrar, piktor, skulptor. Një hap i rëndësishëm që jemi këtu tek arsimi, një vëmendje të veçantë ka njëkohësisht edhe historiku i zhvillimit të arsimit në Shqipëri, ndalur gjithmonë kjo në periudhat e caktuara. Dalur para vitit 1945, disa karakteristika të zhvillimit të arsimit në Shqipëri gjatë periudhës së regjimit komunist dhe ndryshimet që kanë ndodhur qoftë në kurrikula, në strukturën e arsimit në Shqipëri pas vitit 1990. Janë pasuruar shumë mirë nga ekipi digitalizues me figurat kryesore të historisë që kanë luajtur një rol të rëndësishëm në zhvillimin e arsimit në vendin tonë, duke filluar që nga mësimtarja e parë shqipe në kort e duke vazhduar duke ecur në kohë gjatë periudhës regjimit të Ahmet Zogut, pas cilat ishin disa nga problematikat kryesore. Madje këtu janë vendosur të disa data domethënë të rëndësishme, ato çka kanë bërë një ose çka kanë luajtur një rol të rëndësishëm në zhvillimin e arsimit në Shqipëri. Dhe flasim gjithmonë pas vitit 1945-1990, kur kemi sjellë në vëmendje disa karakteristika siç ishte politizimi i arsimit në Shqipëri, atë që ne përdorej shpesh domethënë si term për shkrimi si një fill i kuq nga ideologjia marksiste-leniniste të gjitha lëndëve. Një sukses shumë i madh është hapja universitetit të parë në Shqipëri në 1957, që në fakt, domethënë, ishte një parënse e Institutit Pedagogjik të hapur disa vite më parë në 1954. Po thamë ne jemi ndalur në momentet më të rëndësishme, informacione të cilat gjithmonë e përsëris këtë, duhet të dijë domethënë një guid. Po të shikojmë dhe të ndjekim edhe monitorin. Këtu kemi disa nga edhe interaktivitetet që mund të zhvillohen gjatë orës së mësimit. Në kur vetë në nxënësit, mësuesi pështon një detyrë dhe një pyetje në klasë, cilat ishin disa nga arritjet dhe problematikat, dhe vetë në nxënësit nga materiali që është trajtuar, arrit në më thënë që ti plotësojnë, në të plotësojnë këtë tabelë. Duke përmendur disa nga arritjet është duke e analfabetizmit, apo disa problematikat e cilat ne i përmendëm. Dhe përsëri në arsimin pas vitit 1990, duke patur si element të rëndësishëm ndryshimet rrënjësore që u bën në kurrikula, ndryshimet rrënjësore që u bën në trajtimin e materialeve tashmë edhe të historisë, meqense kemi të lidhur me historinë dhe gjeografinë. Njëkohësisht në këtë kemi edhe tema të caktuara për të diskutuar, nëse cilat janë problematikat që kanë shoqëruar në vazhdimsi arsimin në Shqipëri, apo cilat janë disa nga këto problematika të cilat nxënësit mund t'i evidentojnë vetë dhe t'i japin zgjidhje.
Dhe kjo e i bën ata edhe më të lidhur me lëndët. Dhe njëkohësisht formosojnë të gjithë ato karakteristika të rëndësishme të cilat do t'i duhen pasaj një guide për t'ja transportuar grupit turistik. Njëkohësisht, një rol të rëndësishëm zë dhe pozita gjeografike e vëndito dhe karakteristikat fiziko-gjeografike të aturat mjaft shkurt dhe koncize, duke filluar rëndësia e pozitës gjeografike, apo duke përmendur disa faktor që kanë ndikuar në këtë shumë llojshmëri të ndërtimit gjeologjik apo dhe të pasurive natyrore, se gjithmonë guida do thotë që Shqipëria një vend kaq i vogël, po ka një pozitë gjeografike shumë të pavarshme, po ka këtë larmi të pasurive natyrore. Prandaj është e rëndësishme domethënë që një guid domethënë ti di këto për ti transmetuar ato mjaft qartë. Se themi për rezervat e naftës, janë tema mjaft aktuale të konflikteve që mund të krijohen midis shteteve fqinje ose rasti i kufirit detar midis Shqipërisë dhe Greqisë, atëherë nxënës i duhet të njihet pikërisht për këto pasuri të shumta natyrore. Duhet të njohë domethënë këtë larmishmëri të relievit, të klimës që e bën të mundur një turist të vizitojë domethënë Shqipërinë ose të lakmojë ardhjen në Shqipëri, duke filluar që nga Alpet e Shqipërisë, ëndër ne quajtur domethënë edhe disa si mund themi asete natyrore të cilat janë përshkruar shkurtimisht për të intriguar mund të themi nxënësin që të njihet vet ai, por njëkohësisht edhe të transmetojë domethënë pikërisht këto asete natyrore guidave në cilët ai do të përfshihet nesër. Po kështu edhe larmishmërinë e klimës është një faktor shumë i rëndësishëm. Dhe që në fillim, përse bëj i japim përgjigje gjithmonë pyetjes, përse duhet ta vizitoj një huaj Shqipërinë, ose përse duhet shkojmë një vendas në Alpe, apo në sitë të ndryshme, në Sarandë, në detin Jonet, e tjera. Dhe pikërisht ne jemi munduar që t'i japim përgjigje të gjitha atyre duke dhënë karakteristikat më esenciale të relievit, të klimës, të hidrografisë, të cilat janë të domosdoshme për të njohur nga një guid e suksesshme. Ndërsa në rëmën e tretë ne kaluam përsëri në të parën, por në rëmën e tretë është shumë e rëndësishme si jepin disa udhëzime praktike, domethënë se si një udhërrëfyes duhet të ndjek gjatë guidës, domethënë të tjerë. Një udhërrëfyes ose një guid, siç përdorim domethënë në termin, në radhë të parë duhet të bëjë një analizë domethënë të vizitorëve, analizë të cilën ne kemi përgatitur në materialin e dorësuar, një formular, një test, një pyetësor më saktë, në cilën domethënë mund të plotësohet, dhe shpesh ja praktikat janë të ndryshme nga grupet turistike, mund të plotësohet që në hyrje në autobus, mund të plotësohet në hyrje në hotele, pra vendi i tyre, dhe ku udhërrëfyesi apo guida njihet pikërisht me përbërjen e grupit, edhe shumë e rëndësishme. Një moment tjetër që jemi përqendruar është edhe fakti si mund të jesh kis, ke kemi quajtur ne keep it short and simple, në fakt që janë disa udhëzime që një udhërrëfyes duhet të zbatojë, domethënë gjatë guidës, të jetë i shkurtër në fjalimet e tij, të jetë konciz, të përdori ose të sill në vëmendje datat më të rëndësishme me të cilat ai është njohur madje edhe në rëmën e 1-shit dhe rëmën e 2-shit, si ta bëjë të këndshme prezantimin, mos të zgjatet në fakte domethënë dhe të parëndësishme, dhe njëkohësisht domethënë të di të komunikoj domethënë me grupet të cilat ai drejton, pavarësisht moshës apo edhe gjinisë apo racës, domethënë janë të gjitha këto në kompleksitetin që plotësojnë mjaft mirë figurën, mund të themi, të guidës ose të udhërrëfyesit. Po të shikojmë, ato janë të në shumë shkurt, coptohi një prishin, mos rini të filoni një histori të gjatë, më thënë dhe për të treguar deri në fund, por në gjarjeve më të rëndësishme. Duhet të mbaj një temp gjatë bisedës, në mënyrë që t'je sa më atraktiv, më thënë për vizitorët, të cilët a i drejton. Pra në tërsi, këto janë disa nga materialet kryesore të paraqitur në këtë modul.
në gjatë gjithë përgatitjes së materialit, në fakt kemi patur në vëmendje edhe nxitjen e ndërveprimit. Dhe po të shikohet materiali me vëmendje, janë plotësime të tabelave, janë njëkohësisht grafik të ndryshëm, ka video domethënë të ndryshme, të cilat mund të sillen në vëmendje, përdorimi i videoprojektorit e bën më interaktive domethënë dhe orën e mësimit, duke sjell aspekte të ndryshme, qofshin këto natyrore apo kulturore, po detyrat e ndryshme që janë dhënë nxënësve, ku në bazë të një modeli që në përgjithësi kemi dhënë gjatë trajtimit të materialit, i kërkohet edhe atij të bëjë një detyrë të vogël. Ka krijime të grupeve të debatit brenda çështjeve të caktuara, në lidhje këto edhe me debatet në lidhje me kulturën, me artin, me arkitekturën, me asetet rajonale të tyre që ata njohin në rajonin ku ata jetojnë. Të gjitha këto janë patur në vëmendje, ose është dhënë të tjera përveç bisedave apo diskutimeve, e janë dhënë edhe plotësime fjalish të vendeve bosh, të cilat mund t'i plotësoj, domethënë në orë të caktuara, testimet, domethënë të cilat edhe këto janë përdorur gjatë në rëmë të ndryshme në fundit e tyre. Dhe mund të them që vizualizimi i procesit, pikërisht i këtyre materialeve, i ka dhënë atyre edhe më tepër vlerë. Mësuesit, domethënë, nuk janë të detyruar që të prezantojnë të gjithë ose të referohen të gjithave, por mund të shkëpusin në çdo moment një material të rëndësishëm të trajtuar në këto module. Njëkohësisht, madje i krijon mundësi edhe nxënësve të bëjnë një punë të pavarur. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tashmë ne kemi në qendër nxënësin, dhe mësuesi tashmë edhe sidomos në këtë rol, domethënë të guidës duhet të jetë udhëzues, transmetues, njohës, duhet të jetë nxënësi vetë ai i cili duhet të përzihet ajo çka i duket më rëndësishme. Ne duhet të japim atij armën se si ta përzihet atë çka është më rëndësishme. Pra duhet të evidentosh klimën, duhet të evidentosh rregullimin, duhet të evidentosh këto faktor, aspektet kulturore, në mënyrë që ai të bëjë një zgjedhje sa më optimale, qoftë domethënë aspektet rajonale të vendit ku ai jeton, por njëkohësisht edhe ato kombëtare. Është shumë e rëndësishme evidentimi i komponenteve më të rëndësishme. Çdo popull ka kulturën e tij, çdo vend në rajon ka kulturën, ka aspekte domethënë edhe të kulturor, por edhe ato natyror, por ne duhet atë çka është më e mira, çka është më gjithëpërfshirësia, më prezantuesia e këtij rajoni apo edhe natyrësi e Shqipërisë që përbën edhe një aset domethënë kombëtar. Nuk e di nëse kemi ndonjë pyetje, unë mundova shkurt për t'i trajtuar të tri module, por mundemi që të mund t'i përgjigjemi edhe ndonjë pyetje nëse ka në lidhje me modulin, në të gjithë këto komponente. Faleminderit Albana për shpjegimin e detajuar. Mendoj se është goxha informacion i holësishëm i dhënë nga ana jote, kështu që për pjesën e brendis, ishte shumë interesante, ajo që unë vura re, për gjatë gjithë materialit, ishte dhe uniformiteti. Pra, materialet kishin një farë uniformiteti dhe në hartim, por edhe në procesin e digitalizimi që dhe thotë nxënësit dhe mësuesit, atë çfarë do të shohin te veprimtaria 1 2 3, pra janë të familiarizuar dhe kur shkojnë tek RM-t më poshtë janë më familiar me kursin dhe me mënyrën se si materiali është vendosur. Ndoshta kjo e bën edhe më të thjeshtë dhe për thitjen e informacionit ata e mësojnë shumë lehtë. Unë të them të drejtën nuk kam ndonjë pyetje, më duk një material shumë i mirë. Dhe vajzat që kam digitalizuar kanë bërë një punë goxha të mirë. Dhe ne të falenderojmë shumë që ke kontribuar me këtë material dhe me këtë cilësi. Faleminderit Albana. Vetëm diçka të vogël domethënë doja të shtoja domethënë në këtë kontekst që kjo lëndë madje mundëson edhe një si mund të themi ndërlidhje, një lidhje ndërlëndore
për shumë midis guidës, historisë, gjeografisë, kishim rastin se në material janë sjellë dhe ndoshta unë e kalova pak, sidomos të panajireve që mund të organizohen në shkollë, kur njësh edhe me traditën, edhe me kulturën, madje edhe deri tek gastronomia, me ngjarje të më thënë të rëndësishme. Ka shumë mundësi. Një mësues të më thënë aktiv i dashuruar pas lëndës, njëkohësisht nxit shumë nxënësit. E mundëson vetë, se ka lëndë të cilat nuk e mundësoj, por në këtë rast, ky modul e mundëson një gjë të tjetë. Në fakt, bura re dhe shumë aktivitetet e tyra që baza dhe më pëlqeu shumë. Kështu që mendoj që është bërë një punë shumë e mirë. Irena, shumë faleminderit që për suportin tënd teknik gjatë këtij takimi. Unë të falenderoj Albana që ishe me ne sot për të prezantuar këtë modul dhe besoj se së bashku do të shihemi edhe në sesionet të radhës. Shumë faleminderit. Dhe ju, dhe kënaqësi pura me ju. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit.